Gëzimin e kanë të dy fisht. Këta tifoz të Katarit, përveç që janë një koqirë të kampionatit botëror në futboll, edhe e kanë ditën e ndeshjes së kombëtarës së tyre. Emocionet e përballjes së parë të diellës i shndërrojnë në feste dhe të ardhurit nga Ekuadori. Atmosfere bëjnë edhe tifoz të kombëtareve tjera. Për shkak të prezencës së madhe të njerëzve këtu për një muaj, policia ka shtuar masat e sigurisë. Në Katar kanë ardhur edhe forca shtesë nga vendet e tjera. Kurse është publikuar edhe një udhërrëfyes sigurie për të gjithë tifozët. Disa nga këta të fundit nuk është se po e shohin problem ndalimin e alkoolit nëpër stadiume sipas ligjit të Nikoqirit. Nuk është e lash shumë i madh, nuk pi edhe aq shumë, po prej se kam ardhur është në rregull. Këtu pati plot njerëz të gatshëm për të na ndihmuar. Un patjetër që mbështes lirinë dhe demokracinë, por mendoj se derisa këtu luhen ndeshje, i gjithë fokusi duhet të jetë mbi garën sportive. Në ceremoninë e hapjes së kampionatit u ftuan të marrin pjesë liderë nga e gjithë bota.